edhe pa lindur, në, dhe më thonë, Prishtina është një ndër ekipet më të mëdha në Kosovë. Ne e dim që një Prishtinë... A, është ekipi më i madh në Kosovë, a ndër më të mëdha? Ekipi më i madh në Kosovë. Okej. Okay. Pa diskutim. Nëse dikush e kundërshton këtë tezë, atëherë nuk e do futbol. Okej. Okay. E bukra është, si ta quaj, e bukur jo, nuk mund të ta quash e bukur. Te Prishtina po flas. Prishtina është emër i madh. Mm-hmm. Prishtina do të jetë gjithmonë, një Prishtinë e fortë është një kampionat e fortë. Prishtina ka probleme në vazhdimësi. Pse ndodhi kjo, ata vetë brenda e dinë. A na ka orë neve mirë, neve si sportistë, se Prishtina është në këtë gjendje, mu personalisht për vetën time po flas, asë një herë së më ka orë. Se gjithmonë e kompetencu, një Prishtinë e fortë, një kampionat e fortë. Nuk do diskutim. Por Prishtina unë mendoj që ka bo gabimet mdoja dhe të pari parushme, për një kohë të caktuar, të mesma, po të gjatë, të cilët ka orë të këtërti të këtë defekt që po shumin ditën e sotme. Prishtina, unë e mboj men, sa isha vetë futbolist, kur ka qenë Volgan Jerat, të Prishtina. Atëherë, mua po ma qonë mollin, kjo Prishtinë e sotit, me ndryshime të mdoja, rëndësore, që nga shtobi teknik, e të lojtarët, për shembull te Prishtina, para prakisht, para se më umor kjo, mu vetëm me disa lojtarë që kam nejtë, më ka thonë, na kanë liru edhe prindi t'ju thirëm. Një lojtar nëse jep kontributin gjatë tër vitit, ose lirohet, ose vazhdohet. Jo pritni se ne ju thirëm. Kanë qenë aty, kanë qenë shumë lojtarë që kanë dhënë kontribut të çmushëm për Prishtinën. Edhe Prishtina pse po vjen te ky ndryshim? Tash e erdhëm me trenerin e ri, edhe me komplet stafin e ri të trenerve. Unë e mendoj që Prishtina duhet me mendu pak më ndryshe në këtë aspekt, apo ndoshta e ka edhe një platform afatgjate cila do me mërri dikun. Unë sot, unë jam ai edhe besoj që shumë shrikusum bashkan gjitën në këtë pjesë, pamvarësisht Suare e kështë, se Suare ka ka bo investime të jashtëzakonshme, është edhe një arë fort për të gjitha ekipet në Kosovë, por Prishtina mbetet Prishtinë. Nuk duhet me diskutu, sinqerisht për thamë që Prishtina nuk duhet me diskutu me ekipet fillestarë në gjyrën e parë fitoren. Për mu, Prishtina sot është një dështim. Krasa sajna, që farlojën në pashë me Prishtinën, në meni vendosje, taktike, muj me thonë të mirë, apo shumë të mirë të Durrës, Prishtina për 90 minuta krijoi vetëm 2 raste. A është pak? Unë besoj që është pak. Po çka e pat një dominim të lehtë. Gjithsesi e pat një dominim. Po nxe, do të thotë, nga mbrojtja nxerrja topi nuk u bë as në mënyrën profesionale të mundshëm. Gjithmonë topi gjatë dhe kalon te fazën e parë, dilte te gjysmën e parë, dilte te gjysma e dytë e fushës. Në Prishtina duhet me kriju e ka identitetin, pa dyshim, po duhet me kryu fizionomin e lojës vetë dhe Prishtina duhet me konë frikshëm për ekipet e Superligës Kosovës, pa, për me pas një kampionat fort, qëndrushëm, edhe më ka shembull se si të organizohet Prishtina që me marë shembull tjertë. Pa më varësish nga...